Avokati Princ Leka zbulon marveshjet, ja çfar kërkon Elia. Princ Leka ka bërë një kallëzim në komisariati numër 1 në Tiranë ndaj ish-bashkëshortes Elia Zaharia dhe babait të saj, Gjergj Zaharia. Princ Leka ka kërkuar urdhër mbrojtje dhe ka pretenduar se babai ish-bashkëshortes e ka dhunuar. Avokati Princ Lekës, Rani Troshi, ka thënë se ka një marveshje të përgjithshme që regulon marrëdhënien pasurore ku princi ka hequr dorë nga disa pasuri që rrjedhin nga trashëgimia familjare dhe ja ka dhuruar ish bashkëshortes. I pyetur nga juristi Kreshnik Spahiu lidhur me marveshjen mes ish çiftit dhe pretendimet pasurore nga Elia Zaharia, ai u shpreh se kjo fundit nuk ka pasur asnjë pretendim shtesë për pasuri jashtë atyre të pranuara në marveshje. Marveshjet janë të formalizuara, të notarizuara, qoftë ajo për kujdestarinë e fëmijës edhe e zgjidhjes së martesës. Edhe marveshja që i njeh disa të drejta pronësore është e notarizuar dhe bërë me pëlqimin e palëve, nuk ka asnjë pretendim për sipërfaqe shtesë apo që lindin nga zhvillimi i pasurisë. Elia ka qenë asistuar nga profesionist dhe në përcaktimet e kodit familjes është e përcaktuar kush është pasuria që hyn në bashkësi ligjore dhe në këtë pasuri nuk bën pjesë pasuria që rrjedh nga pasuria trashëgimore. Kjo ka qenë një pjesë e qartë, ka qenë vullneti i princit që t'i ofrojë një komfort asaj dhe vajzës, ka thënë avokati.